përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në kurtin e Peter Pan I cili edhe për 3 javë ul si parin e ti për t'i lënë radhën një stinë verore të bukur për t'a gëzuar ashtu si shmeriton një verë mundësi shqiptare. Një verë shqiptare në jugun ton fantastik dhe në të gjitha vendet ku ka det. Neve kemi një vit shumë gjatë bregdetare, të gjithë bizneset po mundohen të përsosin shërbimin e tyre që të bëhen gati për këtë sezon turistik. Patjetër është shumë e vështirë pasi viti pandemie ku gjithçka u ngurtësua, të gjesh forcën dhe energjinë për të rilulëzuar edhe për të menduar që duhet kesh frymëzim për të bërë gjëra të bukura, po me sa pash këtë fundjavë në jug të paktën, Pashi përpjekjet janë serioze, plazhet po bëhen gati, uroj të gjithë të zgjedhim se destinacion kryesor Shqipërinë, që e duam të gjithë para gjithçkaje, më shumë edhe më shumë çdo ditë. Kemi përfunduar vetëm përpara pak orësh një tjetër garë të rëndësishme ndërkombëtare ku Angela Peristeri në Eurosong përfaqësoi denjësisht Shqipërinë, një garë artistike ku e dim interesat gjeopolitike na vën përpara një sfide shumë të madhe me cilën do artistë që ne prezantohemi, po ishte një prezantim shumë I mirë dhe dinjitoz dhe sa herë që ne shohim që ka përfaqësim të shqiponjave dhe flamurit kuqezi, kemi një krenari të brendshme apo jo, kështu që më duhet të them në emër të gjithëve Angelës, faleminderit që na përfaqësova denjësisht e kemi patur para pak javësh të ftuar këtu. Po një zbulim patjetër ishte edhe John Tears që përfaqësoi Zvicrën, djali përsëri me origjinë shqiptare, po e kemi ftuar në festivalin e madh kombëtar që të marri pjesë Johnin. Për fat keq kemi qenë vetëm pak ditë jashtë afatit ku patjetër në televizionin publik shqiptar ka një rregullore shumë të fortë që e penalizoi pjesëmarrjen e tij në edicionin e vitit të kaluar edhe për shkak se kënga ishte në frëngjisht do të përkthyej dot në kohën e Shqip. Po Johni jemi shumë krenar dhe për ty dhe bravo, ke qenë zbulimi këtij Eurosongu. Jam gati tani që t'ju ftoj 12 prezantuesit më të preferuar të ekraneve shqiptare, gjenerata e re që përgatisim dhe që kultivojmë këtu për të freskuar pak në të ardhmen ekranet e Shqipërisë, të cilët do të fusin në kurth sot, një personazh nga gazetaria dhe programet talk show dhe një tjetër nga muzika. Ftoj 12 personazhet e vegjël dhe pastaj merrem me të ftuarit. Ja ku janë kasti fëmijëve tan. Noemi, Erik, Omeri dhe Enja. Shpejt me mua Omer këtu. Do të bashkë prezentosh apo jo? Shpejt, vrap, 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 vrap. Mos e ke gjë emrin Omer ti? Ti mos e ke gjë emrin Omer? Po. Si e ke emrin ti Omer ti? Jo, Enja. Po pse erdhe ti, unë thrita Omerin? Erdhe prandaj. Po pse erdhe ti, ja po kur thras Omerin unë vjeti se e ke simpatim të ndo Omerin këtu. Nuk ndash do të nga Omeri, ha? Si jo. Po pse e do kaj shumë Omerin? Pse shoku jo të me mirë këtu? Se... Gërritëm e në të dy, pëse do verim të më dhenjë. Edhe që të bëni kur të bëni të mdhej? Se keni plani serios dhe ju për jetën? Pasaj do jemi të ftuari. Ku do jeni të ftuari? Këtu të programi? Do t'ju ftoj Alketa këtu, do t'ju bëjmë pyetja ta fëmijët e tjerë që do jenë të vegjël, ë? Po, po. Unazën e Omerit, ku e ke? Ku e ke quar? Së të. A duroj një unazë, Omeri? Po, s'kam, s'kam. Po, e është unazë rëndësishme, Mjenja, që bëngë shu? Po, shmërzitur Omeri, shi si shpikluar, djali. Ja, është duke qesh. Qarë bëngë shumë, Omer, kjo Enja? Qarë bëngë shumë?
përpiqesh t'ia merr mamit aty nga kutia e bijuterive, ja sjell gjithë çfarë ka humbur unazën. E ka humbur unazën brapa skene, e kam zgjedhur dorën për t'ia kapur se ka dot. E shikon ti e ke vlerësuar shumë, po ajo se ka marrë shumë seriozisht këtë çështje. Eja, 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 urdhroni, urdhroni. Ku je u yll, ku je? Po këtu jam. Po më ka marrë malli për t'ju Erik. Hajde tu të përqafoj, shpejt, se u bërë gati edhe po mendohesh të dyherë. Edhe ti tjetri këtu. Ja, ku janë prezantusit e të ardhmes, ja, ka lezet. Dy partner qunar të denjë, do t'i marrë kudo me vete, do t'i marrë. Po ti pse largohesh, mu pse largohesh? Nuk të bëj gjungë, vetëm të përqafoj, kështu, ëmbël, ëmbël. Ti ulu atje ti se Vera Grabocka të mori që pa filluar programin. Jo, jo, Vera, do pikë pas! Shko ulu, shpejt atje ke vëndi, shpejt se do të rrasë pas taj. Shpejt ke Tedi, te Tedi, shpejt o. Unë shët apo ti shët? Shko ulu prapa të tani. Se pas taj qënë fare në autobus, dhënë. Më qënë autobus mua? Ke të drejtë po bura zhurma, ti meritoj, shkoj dhe unë. Papa. Erik, do të bësh prezentimin me mua, apo do të alë më marit tani, radhen? Bashk. Unë mendoj që ju të dy të uleni dhe pastaj prezentimin tjetër të personazhit tjetër ta bëjmë bashk, promise. Mirë. Ta premtoj. Bravo. Po. E njeh Bjeta studion ti? Po. Kemi një zanë magjike që na vjen vërdall, do të merren mend, Oenia. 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 Na morë mend Oenia o karuzeli i vogël. Erik, po ti çka? Nuk është gjithë se kjo smundje më duket. Alketa duhet të mos mbasi ekuilibrin. Alketës po i meren mëndë, Enja, do bie, do rëzojmë. Ka Erik! Po vjen Kristiani të të mari. Jo, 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 jo! Bravo të Kristiani që o Erik, bravo të lumë, të shkoj vetë me këmë të saj. Do të prezentojnë tani atë vajzën e talentuar të ekraneve shqiptare që çdo pas dite i bën shoqëri publikut shqiptar. Është një nga prezentueset e mia të preferuara. Shumë e ëmbël, shumë e thjesht. I le hapësirë në programin e saj të gjithë personazheve që meritojnë hapësirë mediatike. Ja ka dalë që të mos jetë në njën e bashortit saj një tjetër personalitet që e kemi patur këtu, i gazetarisë shqiptare, i cili për vite me radhë ju ka bërë shoqëri gjithashtu. Po ajo ka kryuar identitetin e saj artistik me një program të sajnë, me një ritëm frenetik. Është vërtet shumë ritmike jeta sajnë televizion, se thjesht do ditë në ekran nuk është një sfide thjesht. Me gjithë zhurmën dhe invazionin e njën këtu, ja dola të përqëndrojmë dhe mos të flasë për qartë. Më duke se i thash në regull të që thash se është e pa mund për të përqëndrojmë. Po thash në një gjithë pa kuptim, mos ma vini re, sepse këtu kam një fëmi të cilin duke di se që variapim për të ngrënë në një multivitamin speciale. Omer, sa bukur që e prezentove. Të ftova të prezentosh ti dhe së lashtë të tuash asë një pjallë. Qa për i bën me Erik, qa për i bën ashtu vajzës? Vera Grabocka tani ka ikur humori fare. Omer, do përmbledhemi ne, ta përmbledhim këtë punë apo? Prezantoj pak Bjeta Sulon ti këtu, sa të përmbledhe Enja, nëse Enja duhet përmbledhur pa tjetër, ta lash ty radhën. Sonte me ne në sken, le të vi Bjeta. Opa, opa. Ju put të gjithve, toke, Alketa, mirë mbrëma, kënaqësi. Mirë mbrëma, mirë se ke ardhur, përmblodha pak një fëmi këtu që... E pash, po... Që në bëndë se trifuk. E mora si një sen filar televizivit të gjithë fëmive, sepse po e shtonin pritjen. Ato minutin që duhe për të rejshur për mëndin, thash bravo, ajo që na duhet kaq vite për ta kuptuar, ata e dinin dhe e bënë më së mirë. Mirë se ke ardhur, nuk maj më se shfar thash për ty, se këtu kisha një... në prezentimin tënë, për jam shumë e knaqër që jetu. Jam e bindur që fjalë të mira dhe aq më tepër në këtë lloj ëmbëlsie dhe energjie nuk mund të jetë ndryshe. Kënaqësi që jam këtu sonte me ju. Të vlerësoj shumë për punën që bën dhe jam shumë e knaqër që do ndajmë për pak minuta skenën bashkë. Faleminderit Alket. Nga shpia mirë keni qënë, burin, fëmijët. Mirë, faleminderit. Të hymë direkt në temë se morëm pak kohë televizive në fakt nga intervista, ku me pa durim fëmijët presin që të të bëjnë një skaner. Gati. Kush do mjapi pytin e parë? Eriko. Erik, dëgjo. Më dëgjoni që me vëmëndje? Se Enja
ka një sindrom që ngjan pak me sindromin tim kur isha fëmijë, është hiperenergjike. Ka shumë energji. Tani juve bani pak rregull këtu se s'bën dot program, po vrapuam të gjithë rreth rrotull, se jemi te parkulojrave. Dakord? Do më keni pak ala, do jeni pak alatët e mi, sot se nuk ja dalim do dërin fund, pastaj po bëm rëmuj. Bjeta! Po, qërë do thua është ti, bukuroshe? I një kopri frutër mania, me ato hopa që të bëjmë me fluturu. Pra ndaj fluturon të ishte për me kra, e kuftova. Mirë, t'apim dhe neve atë lëngur magjik që të bëjmë me kra, se shumë qef të fluturosh. Erik. Kuele krojt me që në emision. Me që jam në emision tani apo mbas ditës, se zakonisht... Tani është me babën e vetë, edhe jam e bindur që të dy çunat e mi janë tani duke në ndjekur edhe krojë nga ana tjetër, do jetë shumë kështu, edhe pak gjelos se kush janë këta fëmijët që janë afër me mamën, po besoj edhe shumë i lumtur që po ju dëgjon juve, zërat e fëmijëve gjithmonë të rreqin për para ekranit, edhe pap ingreveshë që farë dole gjithë tjetë duke bërë në shtëpi, i lë lodra gjithë ka ja të rreqë vëmëndjëm, bëhet kureshtarë. Dhe e ketë një kujtim të bukur me mamin televizion, kroj këtë intervjist. Kam pytje! Jepi, Erik. O, Bjeta, e shikon pytje panen, apo shikon në kroj? Sa po e thash, aji është duke të parë ty tani, ke veshur edhe këtë bluzën në gjyrë blu, që është në gjyra e preferuar e krojt, edhe me siguri është duke bërë mua bet tani me ty, po të plëconë në pytje dhe në gjithë shka që je duke më thënë. O, Bjeta, unë po e përshëndes, si është 4 vjeqë si mua. 4 vjeqë, jeni shumë të mdhenjë, jam bërë i madhë, po të krojë, busha 4 vjeqë, dhe një të dy të mdhenjë. Bërë i madhë, letë kandidoj për kryeministrin e ardhshëm të Shqipërisë, është gati. Ta meritoj dhe pa tjetër, pse jo. 4 vjeqë si janë fëmijët sotë, shi që është zhive është ai Erik djali. Je shumë i zgjuar ti, Erik, edhe djali shumë i mirë, kam shumë respekt për ty. Mirë. Nuk e kontestoj komplimentit. Pytje tjetër nga Noemi duat tani. Bjeta, disa thonë që bebja bëhet kur të prindër duen shumë. Disa blenë ilaç magjik në farmaci. Po kroj, si ka ardhur në jetë? Ti si me ndonë për shumë, si ka ndodhur në rastin e kroj? Me ndonë që ju të dy duheni shumë dhe? Jemi putur shumë me njëri tjetrin, ka që kemi gja njëri tjetrin. Dhe? Pap, erdi kroj. Erdi kroj. Sa bukur është të këtë versioni që pike i latin ma gjitë dhe bëke bebe, bukur shumë. Ashtë këta nuk para u vaun. Nuk pas më faluar. Më falë zonë që ta dhe preva, të kërkojnë dje zonja Noemi. Nuk ka që. Pse a keri vendosur emrin kroj art, ose thjesht kroj, ose art. Po ty të pëlqen njërë kroj art, si të dukat si emrë? Shumë i bukur. I bukur, faleminderit. Edhe ne këtë donim që t'kishte një emër të bukur, t'kishte një emër të veçantë, dhe në momentin e parë që emësuam që ky bebi që prisnim, ishte djalë, do t'ishte djalë, Albani tha kroj, do e ketë emrin kroj. Unë u mendova ca, mora më te përko, më shumë se sa Albani thash, jo, mua më pëlqen më shumë artë. Kroj, artë, anë i si t'ja bërim, të zieshim ne, të dy me njëri tjetër, ne që ishim pëllur kaj shumë, për ta siel krojen, tam edhe kroj edhe artë, edhe bëm një emër besoj të bukur të veçanë. Mirë, tani që kroj është tritur, pse nuk i për një motër, apo keni frikë se mësë lëni punën? Si që mami, bëri një vla dhe la punën. E, mire keti, po ti bësh logarit, ashtu i bje. Ka ardhur koha për një vla ose për një motër. Ti për shumë si, që do më sugjeroje? Një vla për një motër për krojen? Dy binyak, Bjeta, dy binyak. Faleminderit, Alketa. Ti urojnë. Faleminderit. Unë si gjyroja, dy binyak si Alketa. Faleminderit shumë për konsensus. Edhe unë, lutë mamit, o ma, duat bësh dy binyak. Jo, mos i kërko dytë, keshën Alketa, kërkoj tre. Mama, se kam problem fare. Mama, të janë fabrikë prodhimi fëmija, është nuk me dhe 4 dhe 5 bëj mama të shkreta që lodhe dhe... Për qëndetje për gjitha mamat që kanë profesionin më të mrekullushëm të botës, të rrisë është një fëmija, është një punë e vështirë dhe sviduse, po është gjë më e bukur në botë. Fëmija, krejtë energji, kam një vla të alëzhoj, vla i vogër, që kam një vla të voglu, e në heqë tung, këtë dërën aty hapër, futë dhe ndë. I uroj mama sotë të bëj 4 fëmijë të tjerë, zemër, 4 fëmijë të bëj mama e utë, të ketë sa më shumë energji shtëpia, hidrocentral të kësejt shpia juaj. Urojmë. Mamaja, thot Alketa, thot mamaja. Mosu tremë, se nuk e kam në dorë, unë e ka në dorë babaj e dashur. Unë vetëm bëj urimin. Fëmijët janë gjithmonë një dhurat e bukur dhe vinë, për ata që i dëshirojnë fort. I urojmë të gjitha ta që janë duke projektuar i dene një fëmijë, të bëjnë sa më shpejt me fëmijë.
Kush do më japë pyetje tjetër të bukur? Hajde më shkodrane. Se tu lodh dora, tu lodh ai muskul, duket mbet kështu. Po normal se mami na lë këto, se kam ngushtë pak këtë, këtë të kapë. E ke pak ngushtë, po sillni rroba qetë se unë shpejt e shpejt. Ta rregulloj pak fustanin. Albani burri jot ka një vajzë të madhe. Mhm. Ti a ke shoqe atë? E kam shoqe të ngushtë madje, këtë duhet ta cilësojmë. Bëjmë disa muhabete që nuk ja themi të gjitha Albanit për shembull. I bëjmë ne njëra tjetrën të dyja kështu si shoqe. Për që flesni bashkë apo shoni Albanin? Jo. Tani, ndonjë një kritikë sigurisht që e kemi, ëh, se aq më tepër kur jemi me njëra tjetrën që jemi gjëra që nuk na pëlqejnë, por ja, në fund të ditës është babai më i mirë në botë, Albani. Omer. Bieta, unë e di që burri jot pinë cigare me lullë. Edhe që që jim pinë cigare me lullë. Gjë që jim pinë cigare me lullë. Pa e është moshe madhe ndësa i është të ri. Ti se a lejon këtë gjë burri të. Shopra, me qasjel edhe Albani, me lullë. Dhe mund kam o gjak në shtëpi. Po të tregoj një kuriozitet, ose më përpara duaj që ta gjeshti. Sa lulla ka Albani në shtëpi? Ta merë me të? 30? 10? Rita, rita, edhe pak. Sa? 60? Mirë, po e cënë mirë, pra koma nuk e ke gjetur. Po, thoni një shifër. 100, e ke gjetur, 100 lulla, halë më vete ku ti mbaj. Ua, shra pasioni, vërtet, e? Vërtet, po. Paske një muze lullash. Po, sepse është edhe kënajësia të përkujdesja, të koleksionimi, të gjitha to takëm e dveglat e nevojshme për të kujdesur ma të. Sa që ndo njerë ndjeme dhe gjelozë dhe një orë për meresh me lullën, ajtë. Po, dhe gjovë, kombinon shumë i mri Alban, dudush lulla. Edhe i shkon, sepse nuk është nga ta që i ka kotësa për manjerizma. Kupton, i ka vërtet e shion dhe ta shpjegon, ta mbush mund edhe që i shkon, madje. Ska që më të bukur njeca të kesh pasione. Bieta! Omar, pytjen tjetër. Bieta! Omar, Omer, Naomi, Noemi, Alketa ja bëri mix. Bieta! Vazhdo. Bieta, ti Albanin e ke pasur shef, pas ta je bëre burë. Pas ta e kisha edhe shef edhe burë. Albani si është më mirë, shef apo burë? Ka qeni qik shef në vrika i? Ti si me ndonë, më mirë shef apo më mirë burë? Në vrikë. Në vrike! Në fakt është i ëmbël, është i ëmbël. Është nga këto që ta thot fjallën në momentin e dur të të mbetet mëndja gjatë, për shumë si shef, gjithë sezonin ta ka lënë një porosi dhe ty të ka mbetur vaf në vesh, por gjithë sezonin, po, u abitë, e? Po, kuptoj Alketa që në basë gjdo emisioni a rokan këshillat, me që u abit do një sezoni tërë që zjasë të kritika. Gladys, kemi pytje nga ty? Bieta! Po, Omer. Bieta, ti ke filluar punë vetë me një emision dhe nuk e ndruar punë. Nuk të kanë lënë, apo ke parasur frikë që të apësh një emision? Se kuptova tamam, të du më të thonë vetëm një pun, vetëm një emision. Thua aktualirë, se unë kam bërë shumë pun që kam bëritur deri këtu. Se kam qënë 20 vjeqë, deri tani 36, 16 vite, nuk kam bërë një, kam bërë shumë pun. Dhe nga ato pun për cilat unë jam krenarë, dhe atë do doja edhe për ju, që gjithdo pun që kryeni tjeni krenarë për gjithë si vinë tuaj, për gjithë punët që do të bëni. Dërsa tani kam një emision për të cilin qërse e ka marë dhe që e drejtoj unë edhe si autore dhe si moderatore, nga shtatori 2018, kujdesem vetëm për atë, nga e hëna në të hëngë. Pavarësisht se qëtu në djele kemi pushim, po nuk nga pushon celularin e gazetarve. Konsumi ma duhet tjetë, dhe do më gjithdo ditë në ekran. Nuk është konsum, mendoj, sepse ti je aty sa për drejtuar bisedën dhe rëndësishmë është që t'ja lësh gjithë hapsirën tëftuarve që janë aty dhe janë ata si thuash emisioni. Nuk e merë ti, nuk konsumosh ti, mjaftë orientosh dhe të drejtosh bisedën. E kisha në sens vlerësus që është vërdet një punë shumë i minjatire të jeshtë do ditë në ekran, është? Do t'ja për shumë ravetja dhe unë në këtë rast si publik, jo si kolege, e di vështirësin e një pune që të impenjon që do ditë në mënyrë serioze të komunikosh me publikon dhe t'jo ofrosh gjithmonë diçka të re dhe aktuale. Hajde lullë kuqe vogël.
gazetare. Dhe më pëlqen që më dhe këtë përcaktim gazetare. Të pëlqen puna gazetares? Shumë. Ok. Shumë. Kam jam bra. Wait one more minute. E pas kemi në anglisht më duket. Po, pytjet anglisht i kam, po. Se mbaj mend fjallën e parë. Mbaj fjallën e dyti. Po, pse ta them fjallën e dytë në vend të fjallës të parë? Për të pasur këtë të drejtë në logjikën të ndër, po që të ndihmojmë ne tek fjallën e parë. If you had not to become a journalist, what would you become? Would you become a ballerina? Jo, me thënë të drejton në qofë se nuk do t'isha bërë gazetare, balerin jo. Ndoshta, mund t'kisha patur një karjerë si aktore, kur kam qënë e vogël, kam marrë pjesë e filmi Djali Elastik, kam qënë një gocë e vogël, pak shu top që me dy pishtaleca flokët e kapur, dhe në basa ti filmi të parë që nuk kisha rol kryesor, isha motra e personajit kryesor, aty me erdhen disa propozimet të tjera, po mami me babin thanë që u lodhe shumë, duhet a kesh mundjen të mësimet, edhe nuk e ndoqa më atë pasion apo atë dëshirë që më pëlqeu aq shumë kur isha pak a shumë në moshën tuaj. Por them që kam bërë mirë, të meritosh titullin gazetare sot, duket e thjesht, ka nga ato që duan të quhen një gjë apo një gjë tjetër, po ti je gazetare, është fjala më me vlerë dhe ta meritosh atë. Bita, kësha një pyetje vanitoze, këto flokët i keni tuaj atë? Në çfarë i ushqeni që mbin ka shumë flokë në kokën tuaj? Totalisht të mbin Alketa, po duhet falenderoj genet, mamin edhe babin, dhe nga ana tjetër dhe për kujdesin time, nuk kam qenë kjo vajza që të kem dashur ti lyej, të eksperimentoj madje më dhimbset edhe kur vjen radha që duhet bëj fije tani se flokët këto nuk janë extension vajza, janë flokë të vërteta. Shkojnë vajzat nëpër parukeri, shtojnë flokët që të duken kështu, Bjeta i ka origjinale. Të gjitha kompanitë kozmetike, Bjeta sune duhet ta marrin imazh me të drejtën. Sidomos në qoftë se janë shampo për produkte për kujdesin e flokëve. Faleminderit Alketa, sa po më bëre një ndërsim. Po të kërkoj ndjesë të prisha dhe modele, se këto duhet vinë këtu përpara, kam përshtypjen, a? Po, ja. Se Alketa mund të bëhet e parukiere her pas tere, këtu sipas nevojës. Faleminderit. Faleminderit e vlerësoj. Shumë charm ke Bjeta. Ku e lam tek ambra? Ambra. Ka rëndësi se ti u bëre diçka. Ka rëndësi. Po, doktoresh, këngëtare, veç një gjë mund të zgjedhësh edhe mund të bësh edhe kaq. Edhe kaq. Kur do konkuroja unë për në fakultet dhe kisha ndarë mund një shkenca politike, mamë e babin tim nuk ishin shumë dakord. Ekonomik, doktoresh, ose juridik, to ishin ato tre fushat si pasyre që t'jepnin edhe t'arduar edhe një pun të mirë e këto. Do t'i që me shkenca politike dhe pastaj me synimin për t'hyrë në televizion, për t'vijuar si gazetare, them që kam bërë një zjedhje shumë, shumë të mirë. E kam perfekt, faleminderit. Gladys, pyetjet e tua. Pa, Bjeta, ti kur u bëre mami, Albania të ndihmonte, sepse Albania kishte eksperiencë me fëmijët. Ja, do t'aja përgjigjen, po mua nuk më pëlqen kur themi për burrat që anandimojnë, sepse duket si kur është vetëm detyre jona dhe anandimojnë atak. A është dëshirë për të kujdesur të dy, për një jetë të re që po vjenë, për të kujdesur për këtë mamën e bebit që do vide që e ka puthuraj shumë të faqja, që që kujdesej, qëfar do të haqë, qëfar të blevin të nga puna për shumbull në dark, vona dhe thosht, të hajtë në një gjë, dhe të sjëndë një gjë të mirë, po e kishtë halën dhe të vetja, se i pëlqenë ambëlqirat. Po nuk i doja ambëlqirat, po kujdeset se vishaka. E lënë në shtëpi, apo e mërë me vete? Kroj do donë të shumë që unë të mërë me vete, kënaqet të puna e mamës, por a i duhet të shkojnë në kopër, sepse aty ka shokët, ka shoqet, mësojnë, ka filluar edhe të bëjnë numrat, ani pavërësisht se është vetëm 4 vjeqë dhe gërmat alfabetit i lidhin njëra tjetërën, kështu që duhet të shkojnë në kopër, edhe pse mëngjesin e kemi kështu me zorë, zvarë, për të shkuar të kopështi, për shkojnë në kopër. Pyetje nga Aria duhet tani, do këthejmë përsëri të këty, Gladys, do këthejmë përsëri, Aria pyetjet e tua. Që kur je bërë mama, a ke shurdo në një gjithë që të pëlqente shumë?
A kam hequr dorë, po sigurisht, se disa gjëra nuk I bën dot më, e ke kohën të dedikuar më shumë te familja, te puna, dhe sigurisht që të merresha për veten, të dilja fillimisht nga liçeni, apo të bëja stërvitje për veten, apo të dilja në darkë me shoqet e mia, ishte e vështirë shumë, sepse kroi ka pirë një vit e gjysëm, qumësht të mua. Një vit deri një vjet e gjysmë, kështu që unë çdo darkë duhet të isha me të. Do bënim dushin bashkë, duhet të ishim të dy. Në këtë kuptim nga ca gjëra kam hequr dorë, por nuk u mërzita unë fare se I kisha bërë gjithë gjërat e bukura më përpara. Një vit e gjysmë pianet qumshti ai, ëh? Po, po. Shumë bukur. Dëgjojmë ta promovojmë këtë çështjen e qumshit të gjirit sepse është një moment I mirë për të sensibilizuar çdo nën të re që Po, patjetër. Dhe unë I bëj thirrje që nëse do ken mundësi, megjithëse Alket kanë vënë re që të gjitha mamat e reja që mundi kanë patur të ftuara dhe në emision e kanë këtë dëshirën. Është ky ndërgjegjësimi tani dhe madje ndonjëherë ndjen keq apo fajtore nëse I kanë ndodhur atyre ndonjë problem. Për të cilin qumshti mund t'i ketë dikur dhe nuk kanë mundur dot që ta mbajnë qumshtin. Nëse natyra I ndihmon, është shumë bukur. Është një nga aktet më të bukura të dashurisë për fëmijën dhe për jetën. Pyetje tjetër Arja. Shikon krojën e vogël atë ku tet fëmijëria jote? E vogël ke bënë e prapë si apo ke qenë vajzë shëmbullore? Dy momente atëre. Unë nuk kam qenë shumë vajzë prapë. Madje kam qenë nga këto të vajzat që e dëgjoja direkt fjalën e mamit dhe babit, saqë pastaj kur e shija që motra ime më e vogël ja bënte llafin, ja bënte shpeshër llafin dysh ose bënte atë që ajo donte dhe nuk kishte asnjë penalitet, thosha wow, kaq e thjesht pas ka qenë. Mjaft ishte pak këmbgulse për të bërë atë që doja, ndërsa mua po të më thoshe jo edhe fyesha shumë madje. O, më se jo, të kohë tikja. Odis. Dërsa, fëmiria, Elketa, për t'i dhënë edhe përgjigjen, fëmiria ime me t'krojt janë pak të ndryshme. Për ne kemi dalë për jashta, dilnim për jashta, luanim me top, luanim të badjeksi, me peta, me litar, ishim të gjitha ty, me gjunjë të vrarë. Dërsa, tani, kur kroj rëdzojt, apo luan me dhe, janë shumë shumë që të kujdesë, u bëpisa këto, në them, po shqyqyrë shumë mirë të mësohet me tokën, let luaj, let bëj robat pis, problemi madhë. Në këtë kuptim, kemi pak diferencë, unë do doja që të gjithë ju ta keni pak të ngjashme fëmirin me tonën, edhe pse keni gjëra shumë më të mira, edhe teknologjia që duket si e keqe, po ta përdorni për mirë, për të lexuar, për të bërë më të zotët, është e mirë dhe ajo dhe keni shumë avantazhe krahasuar me ne. Më të jap një gjë? Po. Me që ti ke një djalë të vogël, e ka marrë të përkrojnë, të jap tani? O, faleminderit! Dhe kjo shumë e shëndetshme. Kjo shumë e shëndeshme dhe është kosi Paskual. është kosi Paskual. Do t'ja japë krojt dhe pavarësirë se neve mundohemi në shtëpi që a I t'ja hajtë gjitha gjërat e fresa, fakti që t'ma ke dhënë ti këtë dhe po ma shpjegonë edhe se si është, krojt do t'i pëlqej shumë. Dhe dhe më t'a kardu nga shoqja jote, ti të pani. Faleminderit. Nuk ka që. Sa po ndodhi një dramë e vogël, është mërzitur kurieri kryesor I bananeve. Erik, pse u trishtove kaq shumë? Nuk jam trishtuar. Po më duket sikur re pak nga morali, të rapak. Jo, jo. Portreti jo, jo, ishte thjesht një keq kuptim. Jo, jo, kruca syt. Po do ta kryesh atë misionin me sukses apo jo? Po. Unë po të pres. Po, shoqërohem me fjalë, lutem, për shkuse. Një besar, ka edhe një banane brenda, hapet tu. Hapet aty, e hapim neve, dhe është një banane për krojnë. Për krojnë. Dil pa këtu bukur, që të qikojnë kamerat bukur. Ja, ku e kemi edhe banane, po e vëmë së bashku me kosin këtu brenda. Mirë. Ma më vjen shumë mirë për këtë mikpritje, ta mame që rasje, si pas akoneve, shqipur se më kape dhe mua gishtin. Skajgjë. Skajgjë, një qikë pare. Kjo fjalla që rasje, do me thënë. Ta mbaju më të mirë në regull. Mbaju më mirë, vjetë se I ka shumë duke pantalona dhe mos ja prishim planin, ja presim. Mbaju ti më mirë se të shkonë. Faleminderit. Dhe më kujto ta marë kur ti ki, se pa kroj tani. Pa e prete shpia. Ka që një këngë, ka që një këngë e bukur, më kujtua tani, ole I lepë, sqep, kalam, nesër mbrëma je iftuar, se bardoshja ka ditë lindjen, dhe një gosti të ka shtruar. Kjo është dhe mam, fjala e dur, për të thënë, gosti Peter Panesk. Se që më kujtojnë sa reminishenca të fëmiris dhe mua, një zotë e diku më qonë kjo mëndje. Të teatrët e kuklave për fëmi, ditën e din, në orën 10 në ekranin bardhe zitër të shës. Nostalgji e bukur fëmiri, bardhe zi, po prap me ngjyra. Urdroni.
Po moj zonja Gladys, si një zonje vërtet fleti Gladys. U çudit Gladysi. Dieta. Po. Ti, kjo bërë gazetare ti, kjo ka qenë dëshira jote që e vogël? Jo, nuk ka qenë kjo dëshira për të bërë gazetare. Po kush? Dëshira ime ishte që me që kisha mbushur 20 vjeç, të mos merja më lek nga mami dhe babit, mos më banin ato, se është një gjë të thuash do mbush 18 vjeç, dua të bëj jetën time, çfarë të dua unë, nuk do ju dëgjoj më juve, por nga ana tjetër, duhet edhe të gjitha këto përgjegjësi ti marrësh përsipër, të gjitha këto detyrime që ti ke në të përditshmën tënde. Kështu që edhe unë nuk doja që të varesha më financiarisht nga mami dhe nga babi, dhe thash do gjej një punë. Kisha dëgjuar që kërkonin gazetare në Top Show, dhe thash pse jo, sepse Albani kishte në atë kohë edhe iden gjeniale, mendoj unë sot që duhet i merrte të gjitha student nga shkencat sociale që të kishin këtë përgatitjen e përgjithshme dhe unë e plotsoja këtë kusht. Kështu që shkova, u takova atje, bëra bisedën dhe kështu fillova dhe hyra unë në televizion dhe duke ngjitur shkallët të gjitha një nga një me hapa të vegjël, por të sigurt. Odis. Do të bëja një mitim për ty. Me shumë kënaqësi. Përshëndetje. Dhe ta filloj dhe njërë. Filloja. Përshëndetje të dashur miq, përshëndetje nga unë e bukura, e mençura, Bjeta Sulo. Për ata që nuk më njohin, mund të më gjejnë në faqen www.albandudushi.com. Mirë se erdhën në emisionin tim Ftes në 5, por kam gjithë ditën që e pres atë të ftuarin, po nuk më erdhi në kohë, kam për t'i thënë çunit gjajës ta fy mund mes. Mo po po. Çuni, njëri çun gjajë thye në mes, çuni tezës ta ngjisi në mes. Të dy çuna duhet jenë aktiv në familjen e fisit tuaj. Ajo ishte e bukur, ajo www.albandudushi.com. Na kënaqet fare me këto thyrjet në mes, na kënaqet. Bëjnë këtu fushata sensibiluze jo dhunës juve. Ai bars. Bjeda, tani, ti ndoshta nuk e di, por unë këtu në Peter Pan kam qef t'i zbuloj nga një sekret të ftuarve. Tani, unë kam dëgjuar që ti, Albani më sakt, ka një zakon që ti nuk ja duron dot. Tani, këtë zakon do t'a thuash ti apo do t'a them unë? Unë mendoj më mirë thuaj e ti se mos i zbulojmë dy sekrete pasaj. Kështu që më mirë thuaj e ti. Na del pasaj Albani, o po. Kështu që më mirë po e them. Po ja për shkakun kur vjen nga puna ai, heq kputucët edhe rri zbathur në shtëpi. Se jo, në fakt, ajo është terapi kineze. Rri zbathur. E pas ke marrë vesh edhe ti që nuk ka qejf ti vesh shapkat. Shapkat. Edhe ti si vesh shapkat. 3 vjet më thot babi, ambra vishi shapkat. Edhe sa vite duhet të kalojnë që ti ta dëgjosh këshillën e babës? Dhe 5.500.000. Kaj shumë. Kaj shumë. Edhe ti babi, të mos me këshillove shumë se... Edhe ju në për foto dini shumë të lumtur, ti me Albanin. Po. Po ja për shumë zjendësh në i herdi me Albanin, për shumë ja kontrolon një herë telefon një fshevres. Alban digjoje, digjoje se të duhet. Të duhet ki pa e lejmëri mishë dhe i bukur. Ti si me ndonë? Unë më ndoj që jo. Më ndoj që jo. Unë edhe kur më ka thonë Albani passwordin, nuk e kam bajtur mend. Jo, më t'ja kem kontrolluar. Bravo, Bjeta. Dhe kjo është e vërteta, ja. Bravo, Bjeta. Tani, pasaj, që sigurisht në Instagram, në nxjerri momentet tona më të bukura, duat japim mesazhe, sigurisht atë të transmetojmë, momentet kur puthim njëri tjetrin, momentet që jemi të lumtur me njëri tjetrin, situata ka, pa tjetër, por që të gjitha finalizohen me atë putjen pasaj të faqja, por pa kontrol të celularve, asnjëherë. Po mirë, po na hidhe dhe një foto kështu, kur jeni në momente duke u zënë, se ta marrin vesh
të neve. Je ka. Kush e ngrezorin më shumë, thuaj. Erik, ti je shëmbullor, duhet ulesh atje, se tani këtu ka ardhur fëmia më e urtë i Peter Panit të këto katër edicione, Enja vet. Një sekond, duhet të... A ta dhe në pytjen? Para se të thuash pytjen, në mja përsh një përgjigje mua. Çfarë ti jep ty mami që ti e ka që urtë? Çfarë ti jep për të ngrënë që ti e ka që urtë, që nuk të ndihet dhe i vojës? Një të gjitha të gjërat mira. Pra ndaj e ka që urtë, jo? Po, ka dhe sushi unë. E kam përsit sushi për Aronin dhe për Klejan dhe për Gladysin dhe për Amrën dhe për Aronin dhe për Amrën dhe për Noemin. Do me thënë që të jesh fëmi urtë duhet hash sushi. U gjeti e pini sa më shumë sushi, Enja. Ja, ja, me. Po, po, vetë, vetë. Pytjen, pytjen shpejt, se po të nëzora nga tema. A ti zënë pytjet? Jepi. O, o, pjeta. Ti kur zesh me burin ku shle në divan, ti apo alba? Pjeta, për qëfar zesh ti me burin? Për televizorin? Tani, ku e diti këtë punën e divanit? Që kur zjesht i ku shle në divan. Jo, të divan i shle në mami. O mami, po të pak të kur zjesht që o buri në divan dhe vetë në krevat se dhe sa kemi tërë dhe i bebe të ogëll. Në i kemi shle në krevat. Ne i kemi marë masat, kemi dy divan të shpia. Kështu që jemi në regu. Nërsa sa për punën e telekomandës, nuk e kuptoj pse ju djemët, e keni... Kam dhe një këmë. Ja, një një... Kam dhe një këmë për ty dhe për Albanin. Vërtet. Po. Ta mbaroj unë përgjigjen, apo s'ka rëndësi kjo, ka rëndësi pytja? Ok. Because the night belongs to lovers, because the night belongs to us, because the night belongs to lovers, because the night belongs to us. Bravo! Mesajin basi ishte mos lini më të ndarë në divan se the night belong to lovers. Am të vash një këngë që të kërcejmë ne të dy? Dëgjo, në kohën e publicitetit jemi gati që të kërcejmë gjithë me ty. Al këta të së një gja? Po, shefe. O, shefe. Prit se kam një gja seriose. Kush është shefja Peter Panit? Unë. Ti e shefja, sigurisht. Të zem një gja. Unë isha në spital sepse nuk e bëja do të kakon në banja. Jo, qështë pëtje shumë e rëndësishme. Qështë pëtje shumë e rëndësishme. E përra i lëta të pëtje përse i përra kakon. E gjo, kisha vetëm një pëtje, Enja. Kisha vetë... Kjo është pëtje shumë rëndësishme! Shumë, është pa dyshim shumë rëndësishme. Dhe gjo, Enja, tani e mirë, je të shliruar nga rëndisht. Vjeta, vjeta, s'do të thëmë atë të gjëmë. Ma pjeta, a do vendosi një këngë që të kërcejmë në të dyja? Ma falë, një sekundë, lutem, ama se Enja s'ka kërcejmë në të dyja. Të lutem, am të vesh një këngë, të lutem që të kërcejmë në të dyja? Po, gjatë kohës publicitetit. Gjatë publicitetit, dakor, dakor, dash mos ishtë dhe një... Të vaj muzik! Opa! Hajde, vaj një muzik! Pytjen e fundit e katetit dhe pasaj do kërcej me Enja, mirë? Mame Enja, zë mos u shqetëso se fëmijet prandaj janë të bukur se nuk dalin në skenar, le thot që atë doj, qërë ti thot mëndja bukur, le thot, mos u shqetëso. Mos u shqetëso se nuk ka këtu, asë një loj problemi për fantasim. Dhe imagjit, jo, pa kjo së fantazik, jo është njarje vërtet nga jeta dhe vërteta. Gjera që ndodhin. Teddy. Bjeta, kush i bën punën të shtëpis, ti apo Albani? Si mendon ti? Unë mendoj se ti. Mos. Mos, edhe të kju është mëndësia që gruaja i bën punën të shtëpis, a? Mos më thuaj që Albani e kuros, fshin, danenët. Se shumë mesajt i mirë për burat. Në një turb nuk kanë në këto me, sigurisht që ka momente që duhet të kuros një këmish, është vetëm në shtëpi, pa tjetër që e bën. Por një pun që e bën me shumë që e madhe, nuk e quam pun fare, ka artë, është të gatuaj. Bën ca gjëra shumë të mira.
Se po shikoj. Bravo, Albani. Për shembull, Kroi ka të preferuar një supë pule që ja bën baba vetë, që ajo një, po dy tasa plot. O, Alban, po deshe se kemi më rëndarë këtë pasë në tërpatit, po vim të shpia, ke një orko nga i supë të ngrot në e bëj, se ka gjë e meritojmë. Të shpia jo të sot për darë këtë mirë. Je tuar. Qa kemi, o Enja, qa kemi, o Enja, o Enja. Ja se një pëtje tjetër? Ta thuash, ta thuash. E di kush i lanë e në mami. Bravo, bravo. E tha. Bravo. Në fakt të them një gjë, Enët, Enët i lanë Lavastovilja, po nuk e di pse burrat nuk e mësuan kur se si vendosen ato pjatat njëra mbas tjetrës Lavastovilja. Shumë e vështirë. Po kemi një gjë shumë të bukur nga fronti familjes Enjas. Pjatat i lanë mami, po babi çfarë lante babi Enja? O Enja, të zuri gjumi, flitë ke që flitë. Çfarë ka Noemi? Energjia kësaj nuk mbaron. Nuk mbaron energjia e saj. Dëgjoj, më ka rënë bateria telefonit, ta karikoj pak te Kenia. Ma cili pak telefonit, ta karikoj te Kenia. Ta karikoj me Elian aty. Enja, nuk ma tregove sekretin, babi jo t'lante tapetin, si kur the. Dhe në fakt, burrat, në gjose do ishte nevoja, mund t'ishin më të mirë në këtë drejtim, se kanë forcë, për shumë. Edhe aty ku e qonë për t'i larë në për këto vëndet lavashe, që burra janë ata që kujdesen? Ushtë të shi burra që bëjmë punë, shtëpje, ka lezet. Mirë, o bjeta si kur knaqëm, shumë dukë mua. Po, me fëmijët është gjithmonë, kënajsi, zemër. Bjeta! Do vazhdojmë tëftuarin tjetër, se kemi akoma për të vazhduar, kemi punë, s'ke maruar në ata. Të falenderojmë shumë që ishe sot me ne. Edhe për mua kënajsi, Alketa, falimderit për tesën. Shpresojmë që të provojmë dorën e Albanit, si kuzhinier. Edhe në basë do të ftojmë përsëri këtu, kur të kesh bërë beben nëmër 2. Shumë falenderit që ishe me ne dhe sukses në programin tëndë. Falimderit. Shumë alegri në pas ditët e shqiptarëve. Isha gati të thoja natë në mirë dhe miru të akoshim, arova që kemi të ftuarin nëmër 2. Pas pak, publicitet. Mirë, do kemi një tëftuar shumë interesant tani, të cilin e vlerësojmë të gjithë për muzikën cilësore që ka sjell në vitet e fundit. Në jetën e Natës është një nga artistët pa dyshim më të preferuar, rëmbeu zemrën e audiencës sikur nisi karrierën muzikore, u shfaq si lider i bandës Zigzag, Zigzag Orkestra me lider Drena Bazin. Performon në disa instrumenta muzikore, ndërsa tekstet e këngëve i shkruan vetë. Pasi krijon muzikën, i gjen edhe fjalët që do t'i shkonin muzikës. Drena Bazi tashmë i është rikthyer muzikës me koncertin e tij të parë live pas kohës së pandemisë dhe do të vi sot në një rrëfim krejt ndryshe përpara panelit dhe konferencës për shtyp më interesante që me siguri ka dhënë në këto vite të karrierës së tij artistike. Është një nga artistët që preferoi më shumë në muzikën shqiptare dhe janë vërtet shumë e kënaqur që do kemi një intervistë gjysë fjalë e gjysë muzikë. Drena Bazi ka qenë kështu kur ishte i vogël. Dhe është ky djali simpatik tani që është rritur. Mirë se ke ardhur. A të bojmë një kështu. Hajde, hajde, të bojmë një kështu. Shpejt. Opa. Hajde ty. A ty për fund. Ke dhe fansën të ndë këtu. Fansën të ndë të madhe. Mirë se ke ardhur. Mirë se. E, ty kom lomë për fund. A jemi e? Dren, jam shumë e knaqur që je sonte në Peter Pan. Knaqësi për mu. Ti e meriton vërtet këtë hapësirë televizive për të thënë fjalët më të mira, sepse muzika jote është vërtet melhem për shpirtin. O zot, sa bukur që këndon. Zigzag Orkestra, në çdo vend që kam asistuar, krijon një atmosferë fantastike, ju e bëni vërtet jetën më të bukur. Edhe na ka munguar në fakt atmosfera e muzikës edhe e festave në gjithë periudhën e tij zgjatur që me sa duket po përfundon, sikur po futemi në një shpresojmë që ti kthehemi jetës normale. Neve do kënaqemi me Drenin sa i këndon shumë bukur, prandaj do të kërkojmë disa herë që të na sjellësh momente muzikore, jo vetëm fjalë, okay? Do kënojmë diçka, do provojmë bashkë. Kemi 12 gazetarë të vegjël, do ta fillojmë me Aronin. Aron, gati. Gati. Po, para se të filloj, kam diçka për të thënë. Hajde, mësuj. Një që jam shumë i lumtur që je këtu sot te Peter Pani dhe aq më shumë dhe aq më tepër që jem mik me prindit e mi. Po, prindit e tu i kom shumë miq, edhe i njoh prej kohësh. Edhe kanë bënë një çon shumë të bukur edhe shumë të mirë, a?
Kam dhe një gjë tjetër që e din se çfarë më pëlqen mua shumë te ti. Që kur e merr te gitarën dhe i fillon të biesh, e ke atë buzëqeshjen epike që më pëlqen shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tani do filloj. Ha, më thuj, ke pyetje domethën. Hajde se. Po. Prit se me radha, me radhë. Sot nuk kemi në i pytje me gjilpëra që të pysnë gjithë. Kër muzika ishte bërë shumë komerciale... Qërë ndodhi këshumë, qërë akështu? Qërë ndodhi? Nuk e ti u këtë një gjithë të zërën perlat. Në falë, Aron. Kër muzika ishte bërë shumë komerciale, ti këtajt në skenë... Së një... Jo t'je i ullur, mos u qohë. Kur t'o ullet? Kemi asistentin e produksori që i t'ot ullu, ullu dhe Aroni, se t'ulli ullur jam. Ti kishe dalë në skenë si të redat, te për i talentuar... S'ke faj, nuk e faj. S'ka faj, se ka pak emocion. Po, si e ruan substancën e një artisti të vërtet? A, shumë pytje e interesante. Po, besoj që... Do me dëgjosh tani, apo... Po, do dëgjoj tani. Nga të rëngjurat. Besoj që kure bën një gjë me dashuri dhe me përkushtim, atër asë njëherë nuk shkon këtë. Asë mundi, asë dëshira, asë përkushtimi, do me thonë. Kështu që të gjitha gjërat që i bëjmë në jetë, duhet i bëjmë me dëshirë dhe dashurit madhe. Normalisht edhe me puna, se... Talentit që mi aftën. Enja, qërë po bërë enja, qërë po bërë enja. Enja, meri enja. I mblodhi gjitha. Ja, e ke edhe këtu një, e. E ke edhe këtu një, që? Enja, nuk janë karamele, janë perlat e varisës, gladisës, se mos në i hanë, se nuk janë karamele. Rui mirë. Nuk janë karamele, enja. Se do shkosh në spital prapë, jo për gjë. Tike... Urdhroni Gladys, si e kishe qështjen? Da falni shumë alë këta që më prisa bisedën me drenin. Më falni shumë. Ha, Gladys. Da falni dhe Vera Grabotskën, të Big Boss, si... Na vje shumë keq Vera, po vetëm kësa i radhen, ma falni shi që klutam. Të ka falur, është e sigur. Të ka falur. Falim dirit. Falim dirit. Ti ke bërë shumë koncerte, po për koncertin që duhet të di unë, është për koncertin që ke bërë në Brazil. Si ka qënë publiku aty? Më të regonë më shumë përrejt kësa e eksperiencë. Publiku ka qenë njësoj si në gjdo vend botës. Thjeshtë Rio edhe Sao Paulo ku kam lujtë, është një vend shumë i bukur që ja u preferoj të gjithve me vizitu. është një vend që të falë shumë ngrëtësi, janë njerë shumë pozitiv, shumë të dashur, që knaqen me pak. Knaqen me pak, nuk janë lakmitar. Edhe muziken e kanë shëqruse të përdiqme të jetës të tyre. Përves tjerave. Kush ka tjetër pytja? Kemi një pytje që lidhet me klikimet. Aron, do t'a pyjës është pak për qështjen klikime dhe njërës në koncert? Po, ka klikime, ka dhe njërës në koncert. Po, njërësit base nuk mundën t'i numërojnë a shumë numra. Sa rëndësi kanë klikimet për ty në YouTube, sot? Kur gjithë artistët rendin bas klikimeve dhe krenohen shumë rezultatet e... Unë besoj që rëndësi kanë njerëzit koncert. Do më thënë, kur salat janë të mbushura, edhe njerëzit janë të knaqur edhe të ljumëtur, edhe vazhdojnë të ndjekin, edhe pas shumë vitësh, kjo ka rëndësi. Klikimet pas taj nuk janë të rëndësish. Dhe Dreni nuk është nga ta që bëjnë thjesht muzikë komerciale, që ka pa tjetër vëndin e vetë dhe rolin e vetë, po bënë muzikë cilësore, me tekst, me muzikë, me shpirt. Ti, Gladys, ke një pytje shumë bukur për muzikën, edhe unë pasaj do të bëj që të këndoj, Drenin, okej? Ta. Jepi. Unë. Ti. Jo, unë, ti. Dren, ti në qëto këngë e shoqëron me kitarë. A të në lësh në një gjithë veçanë me sot Peter Panistat? Të të bëj një këndoj një këngë? Me kitarë. Të asilu në kitarë e bërëse e kam këtu. E kemi këtu një kitarë. Në asilu Zonja Alketane. Zonja Alketane asilu gitarë. Zonja Alketane është balerina e programit këtu. Balerina? Balerina! Wow! Alketane bipuam dhe vitë. Balerina të mamë. Që si bënë Alketane? Balerina është Alketane. Alketa, balerin, prezentuse... Prezentuse, balerin, që të përshë... Edhe asistente produksioni. E kjo është një gitare për fëmija, shumë simpatike, e pas kanë regullu shumë bukur me këtë mapa. E, do provojmë, do provojmë një këngë. Papa, sa bukur. Shopim.
Çfarë këngë do këndojmë drën? Okej, okay. Ku e ka Menjen? Mirë. O, me Enjen e kemi duhet? Më prit aty se do provojmë diçka shumë të bukur me Enjen. Ma jes. Një... Enja. Po unë kam tre. Enja. Do të kisha më shumë. O, Enja. Enja. Do më shikosh mua, apo do merresh me shoqet? A? Po shive, kam tre unë kam. Po lëri ato që rëndësi e kanë ato. Hajde të bëjmë diçka të bukur. A, s'po ma bërë fare. Mire, presim, me presim. Ajde, pak, shpit, Malketën, jo, mos u trem, Malketa t'ka gjanë, Malketa nuk të gjënë e për bërë. Do t'i apë gjitha kokrat, gjitha për ty, gjitha perlat që ka rëndë, do t'i apë ty që t'bësh i varë se tre, okej, u qetësove? Tani, do këndoj me Drena Bazin se ka ardhur Dreni për të kënduar me ty e kupton që evenimenti është ky. O, zoti madh, kjo nuk mbahet, o, zot. O, zoti madh, o, zot. Ua, ua, moj, e, ja, moj. Po, nuk ti merë, moj, nuk ti merë. Dhe gjo, Dren, mos u mërzit. Jo, jo, unë e u knaqa. Mos u mërzit se Alketa ka punë këtu. Shiko, shiko, ke besim të kun. Po, shiko pak në sy. Ke besim të kun? Po. Alketa të tha një gjë që gjitha këto perlat që janë këtu do t'i marrësh ti, do bësh një varse për kukullën, dakord? Mbaj gjitha këtu te dora jote, mbaj. Asnjë mos ia marri perlat Enjes se i ka fituar me mund dhe me djers. Po. Tani, më shiko pak këtu, më shiko sy në sy. Do t'ulesh këtu, ulo dhe? Okej, okay, ja stali jot. Se stali këtu. Po çfarë? Ha, më do më dëgjosh pak. Wow. Wow, se mbaj. O zoti madh. Ti e di që je, qa ke tani me këpucët e mia? E di që je këngëtarja e kastit tonë? Po. Do këndosh me Drenin se po i darin djerë të shurë Drenit, po po dhe... Presë është e kënojmë bashkë refrenin. Do kërcej dhe unë do kërcej. Jo, ma ti do këndosh, qa do kërcesh? Do kërcejnë ata. Po njerëzit adhurojnë që se e këngëtare. Po mirë, bëj qatë ke shjef Dren, këndoj solo se nuk dashka me po duhet. Enja, hajde këtu me muzë, hajde me muzë. Mos më thuaj se ty do të i kështash. Pa shumë zhurme, pa shumë buj, mos thuj. Mos më thuaj se kjo është nata e fundit vash. Rukë në ndohën, në mbe, sim tuj. E nëse ti do t'i kësh nesër, e qajs do t'pi më mpaj. Unë do t'vi aty heshtur, do të shikoj nga lart. Hajde. Kush e di? Bravo za. Basi e ta ka çko kishte Bërne të dy. Një vot tjetër më mirë do ishte Por unë me di. Bravo. Ka që tjetër nuk e kam më atje shi. Që s'je veç i ajo te së saher fa gjesti. Hajde të pusim, hajde të pusim. Kur të rritet e Enja do t'i shikoj të gjitha në YouTube. Është, edhe... është, e jashtë zakonshme, kjo vajzë. Për tjetër, më da dhe një për tjetër. Ku ike? Dhe gjo, kur të rritet, po mendoja, do shikoj vetën e vetë një YouTube. Enja, më detyrosh një birë kur të rritesh për gjithë mundin që po kaloj. Kur të më shikosh një YouTube dhe t'je shumë e madhe, do thuash, mami, duhet i qëmë një arë kalketës madhi. Hajde të ndimoj unë. Opa, prit me kujdes se do në thujet këmba. Opa. Bravo. Am të bëj pytjet? Po, mi bëj pytjet. Hajde këtu mi bëj pytjet. Falenderi, Dren. Hajde këtu. Prit talion pitarën. Hajde këtu. Hajde këtu zama. Doja të bëja një përshëndetje për të gjithë edukatorët e kopshtit. Kudo ku jeni ju kemi përshëndet. Më fal. O Dren, ti qen ke shumë i bukur. Kush ke të dashur? Kitarën apo vajza të bukura? Kë kam të dashur kitarën. Kitarën e kam të dashurën që s'më tradhton asnjëherë. O, ti je vajza të bukura, pra. Pritka. Edhe ti je shumë e bukur. Faleminderit. Dren, ka një pyetje të bukur nga Klea, nga shoqja e Enjes. Hajde, Klea. Bile unë isha para, po. Ska gjë, i hapim rrugën në të vegjëlve. Dren, a e disë dhe ti ke emër shumë të bukur? Po? E kush të ka vujë i herë?
Si edhe njerëz dëgjova? Kush ma ka vu emrin? Ma kanë vu prindërit. Të ka të vërtetë. A din që do me thonë emri Dren? Të dytë. A din që do thotë emri Dren? Se ti e edhe Shkodrës, apo jo, a e kam gabim. Qa do thotë emri Dren? E din? Dreni, qa është? Dreni, dreri, dreri, kafsha e bukur me ato brirët. Dreri. Dreri. Me brina. Me brina. E kam edhe një pytje tjetër. Hajde edhe një pytje tjetër. Dren. Ha, më thuj. Për ty, cile është emri moj bukur shqiptar? Emri moj bukur shqiptar? Ka shumë emrat bukra. Ka emr Arber, ka emr... Masë me thuj, po si është cili të pëlqenë, thuj një. Ka shumë, po emri Drenë më pëlqenë ma shumë se këta tjertë. Po dhe mu emri Klea. Emri Klea është shumë i bukur. Emri Klea është shumë i bukur. Faleminderit. Erik, jemi shokë në të dy apo jo? Po. Hajde tani, se do të japë fjallën, se ke gjithë të kohë që më thua kam një pytje, kam një pytje. Eriku e ka emrin shumë bukur bashkë. E njef Erik Clapton? Erik Clapton, e njef? Është një këngëtar fantastik që këndon si Dreni me kitarë. Do e njofë, është kur tritësh edhe pak, do e njofë dhe do të pëlqej shumë. U që ditë farë, u që ditë e rikë. Pa, kë përbalë. A i përbalë është Dreni. Dren, kë e shumë i bukur. Edhe kur ishe i vogël i bukur ishe. Pa, jo shumë i ketë, s'kam qenë. Ja, shefe. Dreno, sa ke pi këtu qumësht? A, këtu kam qenë 5 vjeqë. Po qa është taj, a, background jo është okej. Këtu kam qenë 5 vjeqë. A të ka cmu në gocat, se i ka cmu e ti? Unë si kam ga cmu gocat asë njerë. Nga njerë më kam ga cmu. Po kështë serenata ju bën gocave, me gitarë ju këndon t'i Dren? Ka ndodhe dhe serenata që... Ke bën dhe i këngë të bukur për ndo një që ta ka... Që ma ka fy zamrën. Jo që ta ka thy, që ta ka marrë. Po këngë më të bukra bënë kur thejet zemra. Ashtu, ha? Nuk ka në këngë të bukrë që është happy. Gjitha këngë më të bukra e më shtu. Përvujtje dhe përzimtje. Kur do më thënë të vuajnë dhe të kënë dhimbje artistët që të kryenë sa më shumë muzikë të bukrë. Besoj që kjo është një gjë e sakt, fatkecish. Nuk ju aurojmë, po urojmë që nga frizimi të ashurist ju vje sa më shumë këngë të bukra. O, Dren, ha, mësu, Jeri. Kam një shok të ngusht të kopër se i quen Alfi. Alfi? Alfi, oke. A ke do një shok që, o, do një shok që të kopëshit? A i nuk shumë i kopësht më, po në një që nga kopështi. Kam shok të mi që i kam që nga fëmiria, do me thonë. Më dëgjën? Po. Me ty po flasë, ha? Kam shok që i kam nga fëmiria. Shamë, kam bujarin që një shoktimin që nga mosha 4 vjeqare. Që kemi akoma shëqëri dhe që shifemi shumë. Dhe që po ti nga të mën gocët? Jo. Si nga të mën fare, ha? Fare. Kur janë të bukra, që fari thua të gocave? Je shumë me bukur. Edhe shumë me mirë. Bravo, të gjithë më këshullit të trajtosh gocët, që kur i një duhet, të trajtosh me respekt. Madje, po këputë në njerë në një lule, në një bache komshio që ta lejon, se lule nuk këputën. Po. Këputë një lule dhe jepja, se knaqen gocët. Po. Mirë? Po. Po ato të ngacmojnë të? Jo. Fare? Fare. Mirë, kur të rritesh do të ngacmojnë se je shumë simpatik. Jo, jo, nuk po të ngacmojnë, nuk po rritesh. Po kur të rritesh mund edhe të ngacmojnë? Po. Po ti që do bësh, do këpusësh lullet e bache komshio dhe do të japësh gjithmona, po jo? Bravo. Po. Ose do mësosh... Po ti të njët do të ja japë. Po zjetë e lullesh do të japësh. Do mësosh luash kitarë, ha? Violinën. Do mësosh luash kitarë. Do mësoj violinën, jo kitarën. Violina nuk është për goca, kitarë është. Po kitarën të bëjë. Kitarën e bukur kitarën. Po. Mirë. Kitarën. Kitara, tjerat me dëgjo mua. Noemi. Bravo. Tren. O, sa simpatik është kjo goca. Dhe gjë, është pak si blet e vogël, si blet që bën mjallë tjeti. Si blet është. Ishtë si që është. Vete ma të antena të mungojnë të bletës. Po s'ma të regove amrin. Si Ape Maja je. E njef Ape Maja në apo jo? Bletën Maja. A po, tani. Po, duket si kur jetë ama motra asaj. Qërë si shtë qeshë është e ka? S'ma të regove amrin. Noema. Vete, zveta. Noema. Me ku të pa. Noemi. Po, Noemi. Noemi. Ta ku të njemi në të tjerë. Ha, mësuj. No... është pak bapa. Si kështë emri të një? A, po, tre. Tre, si e kështë emri të? Tre. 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 A, mësuj. A, për të kështë ka bimë emrin? Jo, zë, nuk e ka Dreni. Nuk e ka Dreni emrin, e ka Aslan. Ska gjë se ma bëri me qëllim që... Dhe gjo, s'kemi asim Aslanët, kushtë do që ka emrin Aslan është nderuar e respektuar.
Ha, thuaj, thuaja drenit pyetjen, hajde. Për kë i bën këngët dreni? Çfarë? Dreni për kë i bën këngët? Pyete. Dreni. Vetëm për vajzat dhe për këngë tjetër, për shpër në gjë tjetër. Po, besoj që këngët më të bukra që janë bërë, ju kanë kushtuar vajzat. Ha? Ska gjë më të bukur se ti këndosh një vajzë. Kur kuptove që të u bëjë një muzikant? Ku e kuptova? Kur e kuptove që të u bëjë një muzikant? A, e kam kuptu shumë që në fëmiri, ja? E kam kuptu që në fëmiri. Sa vjetë që ti? 6 vjeç, do me thonë një në klasë parë. Po, po se më përbara kam qënë 5, tani u kujtove që janë 6. U kujtove që janë 6, djenë në klasë parë. Të harroj. Shko në shkollë. Në para shkollarë. Sa përroj të strova në shkollë, por se kam fillu shkollë. Se ke fillu. Edhe unë, kur kam qenë kratë sati, kam fillu gitarën. Ka që i bërë. Cili është artistin tërkomtarë që të ka frëndzuar karirën të ndë? Ah, njëri prej është Eric Clapton. Eric Clapton. Tears in Heaven, sa këngë e bukur është. E dinat këngë? Of course. Në e luaj pak fare. Në e luaj, ha. Nëse se kam haru. Tani e bukë shumë pa provë. Këtë po improvizum, po sa më përqenë kjo këngë. If I saw you in heaven, would you know my name? If I saw you in heaven, would it be the same? If I saw you in heaven, I'd always be strong. Sa këngë e bukur që është. And carry on, 'cause I know I won't be long here in heaven. Drena Bazi. E, ka 15 që se kam lujtë këtë. Faleminderit që ma kujtove. Improvizim. Aj Bars. O Dren, tani ju këngëtar dhe keni regjimin shumë çuditshëm. Regjimin? Regjimin shumë çuditshëm. Ah, regjimin e jetës, apo? Po. Edhe ti je nga këta këngëtarët që këndojnë natën edhe flen ditën. Ja, për shembull, sot në çfarë? Qa ore je zgjuar sot dhe në qa ore ke ngrënë mëngjesin? Sot jam zgjuar në orën 12. Opo. Dhe kam ngrënë mëngjesin në orën 1. Po, ti drekën e hangët në orën 9 darkës. Po, drekën e hapë, shumë bonë edhe darkës ka fare. Po ti kur zgjosh ti? Zgjosh herët? Unë që në 7 mëngjesin. Që në 7 mëngjesin, apse ke punë, bonoj punë. I kënë puna, po që apën? Jo, me i në shkollë. A, shkollë, ti e në shkollë, do më thonë. Mirë, shumë mirë. Orë, tani, sot, po? Bjam e bindu që po të ndikën shumë vajza. Edhe njerës po dëgjoj, a ta dëgjojmë pak shokun tonë? Bjam e bindu që po të ndikën shumë vajza. Dhe e di këtë gjë, e kam 100% sigur që ti me këngët e tua, vajzat i bëmë për të qarë. Jo, gjithmonë, pse? Ti veta qëndi njëherën? Pa tjetër që qaj edhe unë, edhe unë jam si të gjithë të tjeret. Po mirë, po pëse qëndë? Arsye, kur qëndë është? Mund t'jemi mërzitur në jërë, mund... Kushe di qëndë në odhë? Me qajtë është shumë mirë, se lirosh, i liron emocionet dhe kësë. Lirosh? Nuk është tup me qajtë. E tani, shumica... Edhe pse, vaj burave është kënga, ha, më starojmë. Vaj burave është kënga, e bukur kjo, shumë e bukur. Tani, shumica e publikut, tu se se fasë. Dë gjohë, dërsa e grave, e ju e është kënga, po dhe e grave, po të gjohë Rona në shlion, kënga është, më lini të qënë. Po, edhe Rona qënë nga njërë. Gjithë Eurovizioni, gjithë Evropa e mori vesh. Qaj e qaj në vajzat. Si që përmënda pak më parë, vajzat, do më thëmë, tani, ashtë në njërë, në qofë së tjetë di, a është në një vajzë që ty të ndjek më shumë së tjera. Të ndjek më shumë apo? Të ndjek. Më ndjek, apo më ndjek. Të ndjek. Në një që të ndjek më shumë. Vajzë, është nana që më ndjek gjithmonë. Nana ime. Shqipja. Në fakt edhe unë diti bje kitarë se kam, do më thënë, shumë preferuar. Vërtet, do luash në gjë, do në luash. Valem, por në regu, si duash ti. E, aje, aje, Bars, si duash ti. Të dëgjojmë edhe si ku një akord vogër, duash neve, s'ka problem. E, aje, se ta rrugulloj, unë të ndimoj, unë.
si portret shkencëtari kjo. Jesh, ke një portret shumë të mençur. Hajde ulu këtu. E kam shumë qejf kur them bukurie inteligjente. Ashtu e keti portretin. Nuk do të shojmë nga karrige. Jo, jo, ulu. Ulu këtu, zotrin. Hajde. Do ulësh? Ne vetë të parë për të shë qera se përdo me lokume, pasaj po... Qera e piku. Mirë, mirë, që s'to gjë. Hajde. Ta ka regulluar, Elketa mikrofoni nuk lëviz. Ha njerë. Do ulësh, ma. Opa, ku t'i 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 Sa dua të jemë Se dija u kam tregua Sa dua të jemë Marina Shumë bura Ky për talët me neve pak Po mpëlqen Po mpëlqen vetë besimi që ka Jo Pak vetëm la minori Bravo Bravo Do vazhdo, vazhdo. Na jep një do major tani, të lutem. Një do major. Do na bësh refrenin tani. Refrenin. Prit një. Haj. Zoti nga ta mbaj. Tani është ai momenti, tani është ai momenti që u vë dorën në mes. O zoti më. Sa dua të jem larg, larg Sa kufi, son të do këndoj për ju Ju që nini veshjen si sa e të të doja në të të ta Këngën time mos të mbë Dhe të njitë e ma tje larg Dhe të kthehe në një Të iki unë, shkoj Do vazhdosh, atë shkoj Neve qera të ftuar në par me lokume të më thua mua të Vazhdo Bravo Shkoni në palestrë në shkoni E janë në Peter Pan dhe muskujt e barkut bëhen six pack Pas publicitetit me pjesë në dytë programi Do këndojmë për sërit dhe do argëtojmë me Drena Bazin Qëndroni në televizionin Klan Super Jemi këtu me një nga artistët më të mirë të muzikës shqiptare edhe me një nga artistët e mi personalisht shumë të preferuar. Unë të vlerësoj shumë ty, Drenë, se muzika jëtë është muzikë shumë shpirtrore, po është muzikë cilësore që të mbetet mëndje. Dhe muzika që mbetet ka shumë shumë vlerësa një muzikë që është sezonale, kërcet dhe këndohet një verë dhe mbaron ciklin e vetë aty. Për shëmbull, është kjo kënga që unë të kërkoj të aluash për Hi e bukra vashë Unë do të vetë Ta shohian vend të larë Më vjen keqë Vashë nuk u pama E pam dhombes Vashë na duhet me nda Se në të të nuk në janë rrua Të përqafu Që i kemi kalu Lam të mirë Oj si zeza ime Usë të harëj Asa e bukër është kjo këngë Kurse një lam të mirë nga Drena Bazin Youtube Ta shkarkoj dhe ta dëgjoj se është edhe më e bukër Se sa kaj sa e bëm në Unplugged Shumë falemderit, kam një kujtim shumë bukër me ty Dren Vazhdoj me intervizën, do këthejme i prap Do të bëjmë të këndosh disa herë sonte Si mund të ambasim këtë majgjit të zërit dhe muzikës tënde Teddy Po Teddy fa që kuqi që të kam lëm pa pytje sot Më falë, tani po kujtojmë që së kam dhëm pytje Shpet ma zërvëndin këtu Se e meriton të vish këtu Ja, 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 bëja pytje këtu Pse mërtet Unë të vazhdoj me pytjet Po eja këtu bëjan qëndër të skenës Sa modest këtë djallë Pse mërë babi Teddy nuk vjenës qëndër të skenës Duam të bim prezentus me zorë më duket Dren Hamzo Dren, ti edhe vëllajnë e ke muzikant A do në asluash të vërtetën Po të vërtetën ama Vetëm të vërtetën Artist me i mirë Ti apo vëllaj Kush është maj mirë? Po Arti është maj mirë Unë mendoja se do thoje për vetën Arti është gitarist maj mirë Edhe muzikant maj mirë së unë
Për çfarë të kritikon vëllai? Po, edhe unë, edhe ai kemi kritika të ndërsjella mes njëri tjetrit. Për shembull, ai më thot gjithmonë pse s'po bëhesh më shumë më komercial. Ndërsa unë i them atij që bëj muzikën që të pëlqen e mos dëgjoj çfarë thon të tjerët. Gjithmonë ndjek rrugën që të pëlqen ti më shumë. Dren, ju jeni dy vëllezër dhe një motër. Po. Që quajt Rina. Mirë, kemë bajtë me mirë. Gjemë shqiptarë kanë për detyr të ndimojnë motrat, të kujdesen për motrat. Të kujdesen, të mbrojnë motrën, të kontrollojnë motrën. Po, kush kujdeset për motrën? Ti apo vëllai? Edhe të kjo pjesë, Arti është ai që është shumë i lidhur me Rinën, edhe ai kujdeset shumë a shumë, edhe ja të prëndo njerë. Që që une e kumlonë Rinën të lirë. Po të gjitha Arti? Po të gjitha ta shi që themo. A më thetë tregot vërtetën dhe vetën vërtetën. Po, Dren, a do na këndosh një serenat koqare se unë jam nga Pogradeci? A si nga Korça? Jo, si jam nga Korça, po ne se shumë afer është. I kam qef këngët kërqare. Këngët kërqare, po kënoj më këngë kërqare. Dren, kam një pyti direkte, a ka një dashurin jetën tënde tani, një vajzë? Qa është kjo pyti? Tja këndoj njerë këngën, tja këndoj njerë këngën kërqare. A je i dashuruar të jetë pysi? Unë e gjithmonë jam i dashuruar. Gjithmonë, për që ti këndoni një këngë të dedikuar asaj tani me gitarë. Serenat kërqare, a kenoj serenat kërqare ti të preferume për shamë? Tani, me ndoj, qëfar të duashti? Jo, së është ajo, është këngë shkëdrane, po këtojmë një serenat kërqare. Okej. Po e këtojmë refrenin, këtë e dini besaj. Se vitët i kënë tutje, dhe i kënë një nga një, se vajzat bëhem plaka, e të zonë jam falë, rinia, më nuk vjenë, jo nuk vjenë më. Aron, pytje. Po i ka më bërë. I ke kry, shtë sa mirë. I ka bo, Aron. Kush nuk ka bërë pytje të grejdorës? Edhe Gladys i ka bo. Arja. Po, këtë ka bërë të të famë shumë dhe pse? Edhe njerë zemër? Cila këngë këtë ka bërë të të famë shumë dhe pse? Cila këngë më ka bërë të famë shumë? Mendoj që më të famë shumë më ka bërë kënga Ti Dhonë me Anjeza Shahinën. Do me thonë, ajo kënë ka 10 vite dhe është një prej këngëve të mija matë sukseshme që vazhdojnë të dëgjohet edhe sëtë. Sa bukur do kështë qënë të shkonit me atë këngë në Eurovision juve për shëmbull? Ne kemi menduar edhe ne edhe plëtë të tjerë. Odis? Dren, ti e njëse me zigzag. Në fund, ta filloj me njërë nga fillimi. Jo, filloj nga fundit, lutëm këtër. Filloj e nga të duash ti, filloj edhe njërë. Filloj e. Dren, ti e fillove me zigzag. Më në fundin dave mëndjen dhe do esë është drejt. Tani ti me ndonë se rruga drejt është më e let? Po kush të tha ty që do esë i drejt, spori? Po po ti dhe se ti tani po esën me kënë që, të papritura. Dhe të papritur, pa jo është zigzag, pikrisht. Zigzagu është i papritur gjithmonë. Do t'i kërkosh të këndoj atë këngën me Anjezën tani të knaqemi? Po. Ta dëgjojmë këtu këngën me Anjezën. Ajo këngë duket pëlqen se kur erdhat po e këndoj atë këngë, a? Kemi shumë të shirë ta dëgjojmë, Dren. Ta knojmë njerë, hajde. Falemderit shumë. Edhe kjo na më është e qatë, të pres të vish në për qafim. Ne jemi lën, që stahet kur, tregemi puku me dhimbje shumë. Bravo! Ti dhe unë, një ëndër pa fund, një djetë që s'beran donë. Ti dhe unë, ti dhe unë, një shprese pa fund, një tjelë që s'bërë ndonë, ti dhe u. Fanderit. Enja,
Pse është mbreti natës dreni? Pyte. Thuaj, pse jem mbreti natës? Pse jem mbreti natës? Pse jem mbreti natës? Po. Sepse mbretrit rinë natën dhe natën bëjnë gjërat më të bukura. Ua. Sepse nata është magjike. Si ka mundësi? Si ka mundësi? Si ka mundësi? Po bën zigzag ajo tani. I theti zigzag, zigzag dhe ajo tani nuk ecën më drejt. A mund të kthehesh të lutem vajtja ardhje ke biletën ktheu tek vend dyt, po desh. Harik, ç'është ato? Cesar. Një zarf. Cesar, Cesar. A Cesar, më thash mos ke fshehur ndonjë zarf brenda me ndonjë poezi. Është Cesar. Mos ka një zigzag? Ta hapim. Ta hapim. Është hapë këtu, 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 këtu. Çfarë ka aty? Oh, një banane. Po. Për kë është kjo? Për ty. Faleminderit shumë. Po pse zante? Nuk hahet. Hajde, është për ty. Okej. E ha pastaj. Ambra, pyetjen tënde Ambra. My question. Pyetja çfarë i pëlqen më shumë në Tiranë, Drenit? Pyetja ta dëgjoj mirë. Okej. Dren, zëri sa ta bëri pyetjen Ambra, nga Tirana çfarë pëlqen më shumë kur vjen? Çfarë pëlqen Tiranë? Po Tirana e ka Really? You're speaking English? Yes. Oh, yeah. Go ahead. I'm listening. Droni, you are the violinist. Apo jo? Se ti të pëlqen shumë violina. Kush më pëlqen? Kitara, po mendon. Kitara. Violina është kështu. Ambra, ajo është klarinet, ke qenë Alketa. Okej, okej. Violina, nuk i marr vesh kush. Kitarja dhe violina si marr vesh asnjërës. Shka rëndësi, kjo mund të luhet edhe kështu ndoshta. Po të kemë një harë. Okej, okej. A mund shkojmë me pyetjen, please? Yes, please. Yes. Do you speak English? Of course, my darling. Do you sing songs English? Yeah, sometimes. Okay, where you learned your English? When I learned what? Your English. In school, I guess. I'm a little bit older than you. I learned it in YouTube. In YouTube, I learned it in YouTube. It was so easy. Bravo, bravo. In internet, I learned it in internet. Great. In the internet. Yes. I'm waiting for your question. Yes, I'm doing Please. It now. Yeah. Which is the most favorite thing in Tirana? In Tirana, yes. Okay. Të flas shqip që të kuptojmë të gjithë, ha? Yes, of course. Okay. Tirana është një qytet shumë i bukur, është një qytet që ka një gjallëri. Më dëgjoni apo më dëgjoni Erik? That is not myself. Më dëgjoni. I've heard it. Tirana është qytet shumë i bukur, me njerëz shumë të mirë, edhe ka një jetë natës fantastike. Yes. And I have more. I have more. Qëllo? Alketa. Urdro? Tell me. Urdro, Alketa. Urdro. A më t'i bje dhe një herë kitarës? Kush ti? Pas programit do bëjmë party këtu. Do bëjmë një koncert, pastaj do... Dren, koha e pandemisë për ty ka qenë frymëzuese apo të ka mërzit? Se për disa artistë ka qenë pengesë sikur ja ka ngurcuar këtë pjesën e krijimtarisë artistike, për shumë tjerë ka qenë frymëzim, kanë nxjerr projekte të bukura në dritë, kanë krijuar vërtet muzikë. Po, normalisht që ka qenë pjesa, por ka qenë shumë e vështirë, meqenëse se komplet bioritmi ka ndryshuar, edhe mënyra jetës, edhe në çast janë dalë gjitha aktivitetet, koncertet, edhe më shumë se pjesa tjetër, kjo ka ndikuar në psiqikën tonë. Sidomos ne që jemi mësu me lëviz gjithkohës, me qenë nga një vend tjetërin, me pa qytet edhe me taku njerëz të ndryshëm. Po edhe ka qenë frymëzuese sepse një pjesë të madhe të kohës e kam kalu dhe në studio. Shumë bukur. Që kam bërë gjëra të bukura. Tani Kalamaj, do bëni një gjë të bukur. Shtrihuni çik të gjithë, shtrihuni bën sikur të bëni gjumë tani këtu, do t'ju vi një zan magjike në ëndër. Shtrihuni gjithë, mbyllni sy tani dhe ndroni gjëra të bukura që unë të bëj një mbyllje zyrtare programi. Faleminderit shumë që ishit në televizionin Klan. Me Dren Abazin, mbyllim të tjetër natë të bukur të Peter Pan, je fantastik. Falenderoj shumë fizet, të zgjuan! Rëmuja gjitë, të zgjuan!